suggeroj po? Që kur t'hy s'ke dhoma me kaqe, me trese, po? Me dyse, po? Lajmëro ambulancën, kesh një ambulancë ke dera. Zemra ime, ambulancën ne e kemi, ambulancën ne e kemi, e kemi me vete ambulancën, miku im, ambulanca është me vete, qa është më dajon? Urdoni që është, e mbaj me vete ambulancën, e mbaj me vete ambulancën që duhet. Por qa është? U smarë vetë. Jam kohë me vete, do të mbajmë që lagë e lagë, lagë e lagë, lagë e lagë, lagë e lagë. Qa është? Kjo është për planifikim familjar, për të kur bën seks për të mbrojtur nga igrasia. A, bravo, në momentu kur ka igrasi, veprohet me këta.